Krijesa e vetme që nuk duhet të zhduket është bleta, konfirmojnë shkencëtarët, pasi rëndësia e saj është bazike dhe jetësore për planetin Tokë. Pa praninë e bletëve, ekosistemi ynë do të shkatërrohej, duke bërë të pamundur jetesën. Por në vendin tonë duket se nuk I kushtohet të rëndësi këtij fakti. Ky bletar në tregun e Divjakës tregon se mjalti nuk po shitet, ndërsa kujdesi ndaj bletëve varet nga mbështetja që I jepet nga shteti, por që aktualisht mungon. Shteti le llokumet shitet dhe mjalti nuk shitet. Po pse nuk shitet? A di shteti? Shteti nuk bie ilaçe për bletët. Po bie ilaçe për pulat dhe ne marrim atë në për ato farmacit për pulat. Ky është viti I tretë që bletarët përballen me vështirësi, ndërsa situata po shkon drejt përkeqësimit. Unë kam 100 koshere, tregon ai, duke vënë alarmin për zhdukjen e bletëve. Më keq po shkon. Ka 3 vjet që është hequr sulfati azoli në triumit. Dhe kjo ju penalizon? Po si, po na zhdukën bletët. Unë kam 100 koshere bletë, po zhdukën bletët. Fumi dili është hequr. Bie miza në tokë. Ka klima në bashkë dhe zngrihet më, e shenjë fumi dili. Dakord, kjo se është preparat që nuk lejohet, nxjerrin tjetër. Bletët kanë hyrë në listën e specieve që rrezikojnë zhdukjen, dhe në krahasim me disa vite më parë, numri I tyre ka rënë 90% në aspektin global. Ndaj, kërkohet vëmendje e shtuar nga shteti që të marrë në kontroll situatën përpara se të jetë vonë.